Asnjë reform ka propozuar një draft ligj i cili ende nuk është hudhur në votim as në qeveri e që ka të bëj me konfiskimin e pasurisë së pajustifikueshme. Shumica vendeve e kanë konfiskimin e pasurisë së paligjshme. Pra, s'pari duhet shpallësh penalisht që ke kryer veprën dhe pastaj të konfiskohet pasuria që është përfituar në veprën. Në Shqipëri penale. Është ligj i famshëm që quhet ligji antimafia në lidhje me këtë. Po këtu te ne është më keq. Modelin që ka marrë Kurti është modeli bullgar. Bullgaria, për ata që janë duke e përcjellur, tani më është duke kritiku pjesës më të madhe të vendeve evropiane dhe perëndimore për një sistem jo demokratik. Dhe tani që ka ndodhë, Kurti ka kriju një projektimi ti është që ta krijoj një agjenci të shpionajit. Dhe paramendoni, jetojmë në Kosovë. Dhe tani, ky agjencion ka drejt të vendos, jo më prokuroria dhe gjyqësia, pra e ka shmangur krejtësisht këtë, e ka kriju një agjencion i cili sosh sistemin drejtësis, i cili ka të drejt të përgjoj dhe përndjek cilin do zyrtar publik politikan të shtetit Kosovës. Dhe ata mund shkojnë, Një loj institucioni antikorupcion. Antikorupcion, po me kompetencat të njësës e hetime dhe të konfiskimit pasuris pa u dëshmu që t'i ki kry vepër penale. Por nëse ti nuk mund t'a justifikosh pasurin tënde. Pra, është një përmbysje e barës në sistemin cili ne besojmë është që barra i takon prokuroris të akuzusi është ai që krimi. Që ka dhe jo e kundërta. Dhe tani ky ka vendosur si pikë referente vitin 2010, dhe nga 2010-a, çdo shumë që është mbi 5.000 euro, mund të vinë një grup i njerëzve që i emëron Kurti, dhe të hetoj ty të pyt, ku i ki marë, dhe jo vetëm ty, po ka të drejten që dhe njerëz që shoqërohen me to, si pas ligjit, shkon të pyt qëfar vëture ka Albani, falë që po të përdori si emërën, me kërre qëfar pije pen, ku shkon pushime, cilat jenë shpia. Kjo është një, edhe në Bulgari që ka ndohë, kjo është një përmbysje e sistemi drejtësisë që beson në të drejtat e njerëzit. Kjo është mekanizëm disiplinus, në fund. Më shumë se sa luftues e reformë drejtësi, kjo është disiplinim për kundërshtarët politik, ata të cilët mund të jenë të friksuar.